Tentoi të vriste me granat dy vlezër gjatë një konflikti, policia ka vënë pranga autorin e ngjarjes. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Pogradec kanë arrestuar në flagrant shtetasit RF 72 vjeç banues në fshatin Dardhas Pogradec, pasi mbrëmjen e djeshme në fshatin Dardhas pas një konflikti për motive të dobta. Ky shtetas dyshohet se ka tentuar të vrasë shtetasin me inicialet BF 42 vjeç dhe DF 40 vjeç vëllëzër, banues po në Dardhas, duke hedhur në drejtim të tyre një granatë. Sipas shpërthimit granatës, njëri prej vëllëzërve, shtetasi DF, ka pësuar një dëmtim të lehtë. Nga veprimet e para të grupit hetimor ka rezultuar se autori, për shkak se nuk lejonte të kalonte fadroma për të hapur rrugën, me pretendimin se i cënoi prona e tij, është konfliktuar me dy vëllëzit dhe disa banorë të tjerë, dhe gjatë konfliktit ky shtetas ka hedhur granatën në drejtim të dy vëllëzërve. Materialet i u referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec, por veprat penale, vrasjen e rrethana të tjera cilësuese, mbetur në tentativë, si dhe mbajtje pa leje dhe prodhimi i armëve, municioneve shpërthyese.